Se, stash i ndefat, veç ngu. Dion. Dion. Se, Facebook spot, ha? Po më rekon Facebook që s'kam. Ki Facebook, ha? Po më rekon. Jo, valla, sërës shatës dilke. Kur s'dilke? Të s'dilshe? Lady Diana më dyp. A, lady, lady, ishbi naim. Lady, që ata musëm dhe që kjo lady, a përshë shumë së më ka shku menja. A jetë që kjo? Që ta qova që aty një ftes, miqësie, mos për të pranaje. Aje qka? Po, para kombit. Edhe shtu ke dojnë me kapo që nejma. Pa, aty shusha që atare dullim këtu vunica kjo që është një mrena një jashtë. Aty dhe, edhe mora që është. Shancë. Shancë, shancë, labinua t'i jam, shancë, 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 shancë. Kokoqe, ha, ka dole, qysh, qa 50? Ka dole, merë frym, ka dole, qa ashtu, mu shofrym, hajde ta. Ja s'pë një, qysh po thu, kënes, kush e ka sakatu? Qa o përvlu? Mi më ledhë burrat? Kokoqe! Qa ka ndodhë, kush o sakatu, kush o përvlu? Se di qa më tha diqka, më tha u sakatu, u përvlu, kënira i kështë. Kush o përvlu, mëre, qka o përvlu, qa ka ndodhë? Kuku! Tullum! Dil, mëre, dil! Ua, dil! Ua, dil, besi ka pasë! Dil, mëre, tullum! Ha, bre, thaj qa u bo? Më më qëllë dherë. Qëllë mëre dherën? Qëllë, oh! Najma, apo do më fladit, a ki flad më zhek? Jo, oh! Halos, zheka, zhe klimën, kem klimë. Oh, qëllë, falë, qëllë. E dhe ku me t'kallë zonë t'i qka. Po të qytë me... Koko që jam thiri që tash. E më tha t'i qka 50, tha. 50? Po 50. Pas ka njës me njofë pare. Po të thuj, ka që me 50 që këmë gëtë. E po thuj, ja bes ma mërmenja. Se më tha t'i qka burrat mi mlidh. Mos ka thonë 50 burra mi mlidh. Mos ka thonë diqka, se më tha diqka tjetër, tha se Selisha mirë, tha u sakatu? Jo u sakatu, tha pa e kom përvlu. E tash, s'po dija bekimin, a ke fol me bekimin të? Jo më qfar bekimi, jo më si a jap numrin të em telefonit, kur gjithë këto të fundit janë drej. Si a bëj 337, 338, ja dalashiti pak. Pa e, mëse ka përvlu mëre bekimi? Kokoqja ka mundësi me pas përvlu bekimin, se që s'lajmërohë. Hej shala, he mëre zot, prej gojës tonë në vesht perenis, e shala u përvlu a i bekim, e a i mish i shala i bot mish për skarë, me tja hongër atë fundërin me shën... Marra duhet me t'ardhë, kitë. A që të dje për dje s'ka që ta ka dhonë plakën e ardhë, këtë plaketën e ardhë. O, i rjetë e ona em, shije që se ke krya sushtrina s'ki eksperiencë. A e din ti na em që ajo plaka, plaketa e ardhë, me letër të bardhë, që ma dha që ori është dardhë me beshtë. Kemi dardha kakiqka e ujse me beshtë poshtë, pa ajo është me beshtë poshtë. Ku me di qka ka prapavija jo? A dinti që qaj bekim qori më mundet njerë me mlonë vjerë me kryte poshtë kam të naltë? A që është tanë kja me që bohët? Dirty Diana? Lady. Dirty. Lady. Dirty Diana! A ke pi kafe për veti, Dirty Diana? Po më rekom pi.
Bash kem pi. Bash, pas kem pi, pas kem shtrush ato orat. A pas kar, a spatet pak e vijam, spatet nevoj për me lysh karen me ta ja. E na umë dhe qin harqi, që s'ka pi kafe këto. A, shpet me më kafe, sa që përshu e ka të mesme. A e një kse doj shpje modhe. Mije bre, mije bre, qush ma ndanë në përrokje, qush bërter. Mës me marë pa lidhje, prejtë të Santigon, pa të arre se kësh valon që bërter. Qiko, një viski. U bu bre, një viski, një viski, veç ma ka dole pak më zbërtit ne, në tranut. A, ko ke në disponim, ko ke la, ko ke kre, ko ke kashagi. Oran djoljem, kom flejtë brom, si kinq kom flejtë. Ku flajt e mërë të drumë të poshta se s'kem banes. A jërëm, që shi, a e mirë. Valla po kërat që notën. Valla bre, ishit ju bobiqat, qysh po ishit në për tema, a i në thirës që tu me folë për nona, që të dim që folim për nona të tëmë. Na im jërëm. Këto qështje duni mi zgjidh ju dy me zveti. Si bab e birë. Kurse sa më përket mu, unë e kom një interes thelpsor me ardhe dhe me më furnizu me pije edhe natën. Që ty kafe? Kurja! Po dhe në mandru lëkoll në disko, ha? Diskoteka? Super! Në në vend, me thonë halku nipat e nipit, për shërberinin me drogë, për qesin pije drogë. Ha, ja. Nije bre, nije valaj be. Ki me hongër, një shoplak, një dhe... Që ki mu që dit pikaj për fjerë? Dy. Ma ka. O, dërti Diana? A lady. Dërti? A lady. Dërti Diana! A! Lady in red. Po, shë familjen i në red, a? Ku ke ullë pak, Lëqko? Pak. E banaku që jëtë si privet atje? Po më rësko njështë lokal? Nuk ka njërë, nuk përsko njështë lokal, a? E ka të zonë ku o Fiona? A, Fiona është ka me punu në aldrajt, asë ka punë këtu po punë atje. Normal, po bën edhe në trepë që me majtë një ndrym në horizontin e 40 anej. Për çka? Pa ju paguj, une i ume! Për çka pa ju paguj? A, dhe përkëme që me shku atje, me që me balak që me nej! Si për vërtet qikës ashtu? Morra do të me thonë... O, ki, njësër bas njësër qaj ju qëtë. A, më falë, muë djetë kush më qëtë qaj. Ty e, kuptove, kuptove! Ty e, një dhe, a me ty e, unë e gjukatën speciale një ditë komentarë që qëtë. Diana! Ty është nga në cilë e përash. Mërë shumë ndishme ku ka kjo, unë e mësu me sarandinën, ajo cung edhe tsunami të reziston. Orhan djali jem... E? Mu ka mu shmend, ja? Tala prej e bagar. Por shko mend, ja djali jem, me shu lukari me qera. E të kuva shalën. Po? Që tha? Një mi euro tha në mujtë i epin. Një mi euro? Po. Ti me shalën, një mi euro në dorë të pari. Apo një, lidhje s'ki me lujtë letra shkëllun me ta. Une pëtë thëmë ma miro lokalin me lëshu edhe me punu edhe natën. Kjo është zidhja. Kur jo? Valla bre, je magar. I magar? S'pëgjesh prejhje tjetër, le ta han djali. Arpan! E, ku me talu në pullën? Lidh ma për kame që aty ganimet mos të mi. Që magari, e pjekrër! Ganimete, bjerë e ka. Ko edhe ti pëdala? Aja, une kam hongër të Antigona. Edhe kishin bu streqiz. Buci i shardhe kishu shtru. Pak si shumë po bërë në si ti te Antigona. Orhan. Shere. Ha,
Ue, 2 kanizet, 20, që e në mëre këto? Pare, pare, në lëraid. Da një me më qmen me që të lëraid, pash familja. Jo, kërë këtër, Orhan, punim dhe qështu o lëraid si këta që përpunojnë. 40 euro ti, 40 ton, 100 euro dite. 600, bab, 600. 40 edhe 40, 600 bojnë. Po 100 o aprinduc! 80, më gaj! Që, 20 euro? Ej, se ndë, 80, hajt. Hajt, hajt. Rahan! Qëre, halo tabaku në dorë, në trotuar ish ullë kajke. Kërka një falje të dytë. Wait a second! Red light! Më lidhe bordi. Qapa? Qupa? Shemi, qupa e një jota është e ki kryta Antigona. Qapa. Më falj. Merpak. Ej, Orhan. Për Antigona. Antigona mund t'ju punu me neve, edhe jo 40 euro. Po, shumë bre, kejti deje bre, po t'ju duhet me t'eksportu jacht, me t'cu me nej fabrik, ku japim propozime. Jo pe marim një tren, e po t'punojmë kejt në tren. Po jebe pas familjen mos në lidhav me këtë farzani. Gënë, shko boma t'ullën, po këtëma boma gati, mere dhe këto me veti, jepi jetë letan që atje. Kosh me hongër? O, kam hongër në të Antigona. Qëta, kësha të këtu, tak. O, e morë vesh që ke hongër të Antigona, o, nipi, nipojët. 49, 50. 50? 50. Uran, ku je pëse smaqen telefonin ti mu? Ku je ti kokoqe se pëse smaqen telefonin të ati? Shumë jem kom bëve bizi. Qysh bizi dhe t'kom dhirë, jam dhe t'u t'hirë. Telefonin pëse qelë? Nuk e kamare pasvordin të anë. Nuk dhjim pasvord, uran se hajtë kom dhirë, për ta lidhë shpull, të rotulloj, disa e të rotulloj. O, Tarzan, ku je se shpull, falj. Qako, që shi? Mirë, mirë, super. Ka hongër me gjesë me nonën teme, mëse vetë. Si ajë që i në gjibu që i thidhë dhë nana. Mëndroj, mësë mëndroj një bërë ti, mënë që kështë të thonë bre? Ke me qelë telefonin. Po, në të mbërë të mbërë. Po, ja ty, po, ty që s'ta ka qelë telefonin. Uran, pëse s'ma qelë telefonin, sa e të kom thirë. Po, kom me të biteri. Pa biteri. Tarzan, e kemi një halë. Qysh mi a bua, bedi, qysh mi mbledh bullat, kejt mi mbledh? Ha, me bodikën, a? Kokoqe, nuk mull. Beson, o, i pari e kësha bu. I pari. Re, naj që des i pari, nuk taj. Re, i pari. Me kështu vëlletar që, a, që une des, po s'kom ku. Re, tros, shanc, une kom pun me bobaj. Këta janë fort, janë funit e t'konopit, janë ma fort se kejtën. Këta zonë janë ma i miri. Edhe jemi, ta dish. Fort gjallë. Po? Po Fejona. Po, hajte mërë, për hajte, hajte. Ta, përse që ato kalush në peri? Po, e kunder kujto i qypqe? E kunder të qysë, shmet uran me 12 nënto në Antali 4-0 në fitoj. O, mërë kunder kujt po Fejosh all inclusive. Ah, kunder... Fionës. Fiona? Fionën? Fionën? Dionën. Fionën. Qysh me hapi sytë si zhapina? Qa ma me hapi në sytë? Qysh mëre? Ka dal? A jo mërem ka thonë që ja ka njës me dal me festin? Ha! Po hajka me dy lukë. Me dy lukë po pej këso e dite hal me një lukë. Me që gjukës. E kur foleti me Fionën? Qysh kur folet të natën e më shkru mëram në Facebook i mirë shëbërat? E poshtra, fortin zake. Kënej mu ma beke labinotin nuk është i denjë për mu, kënejna... Qa i bjen këpun? Bash më pëlqenë mu t'in zakët, edhe mësë më hane e fort si ma qorra se nesër mas nesër ja u qëtë qajnë. Aja, mu e qajnë... Ty e di, ty e qajnë e ki të rezervum, ty e qajnë ta qëtë në Antigona, apo jo? A, gjallon, ka zot i muhe, qka pëton t'i pej neve? Unë e pej, ty e, Tarzan, mu kur gjo, vesh po m'vyn mi mbledh bullat, bashk, ket, mu qu edhe me shku me lyp dorën e qikës, 50. 50. Po, edhe ti mu boj pari i karavanit, edhe këta dytë lët venjë si qenë mrapa në t'leshti. Mare ka dal,
A ki forti me qikën, e morë vesh me qikën ti. Po më rekom fol, na presin sot me shku ketë mja lip dorën qikës, na presin mest. Hej, pa, a duhet mërë me qudi qka të? Po, qu, qku, një kjil kafe, dën kafe, një sot azan, qu. Një kjil kafe dhe një kjil shëqeta, shojmë, haj. E shëqirin qëfare? Kokër. Atër që shë li, ha? E paska plot meridiona këtu bre? Qyrem bëz sa ty? Po. Bëz jem të e këshyr, po m'ka qish shumë gjullponda meridiona m'ka qish. Që këtë që shkon të e bot të gel vrrrrp të gjullponda. Në ma që që të qeko i ki vlon dhe të shpiz këtë meridiona. Hadi djem, djem, haj se shkoj dita. Hej, Tarzan. A thua kër më naja bre, që përfu? E që se tot. Ja, për që se se. Bo bajt, kur u dështoj në mësit ni? E mërë trëllan, valla beje trëllan, bash trëllan je, a nive njerin që tha bobaj kur nuk ndështojnë kësi. Kisha muj di qyshe dhe babën me ratë unë që tuë. Babë është bodhë ratë, përse e bori gole, a podaj? Të lëma penale, a penali, se që qysh mu ka në gjithë? Djem, kokën lartë, qysh ju ka hi e bobaj dhe, resht! Edhe konjufcave? Konjufcave. Dove, mu dolaj me. Dhe ja kis, bisht. Rondre, bisht. Se me koli jemi, ha? Shaleo. Djem, djem, djem. Ku shkoni? Që shku po shkoni, po? Shqeqer me bleja, tham. Mile, krepe, po të blim, kejt po të blim. Zhileta për mi rukom. Atis, shko me shqeqer. Ju dy, këtu me mu, eci, eci. Djem, ku t'ima ty, kiri kujdes, u dhe bura vartë, ju po me folë palidhje. Mësë përni jashtu, e ti mësi ato platët e tua, drute ngrime, drute pa ngrime, bora. Jo, s'po me folë palidhje, une flasë, se këtë. Kjo a fut me të drut ngrime, me të edhe di gjermanisht, unë... Rebe ti je 2 ora të pëthëm fash, pëthëm fash. Unë edhe dhja tregimin me të drut që i kam lu bora. Ja, aste, aste, unë e flas, unë e diranin. Ani fol ti, veç më sarra tregimin me të drut që i kam lu bora. Vida. Sa një u lodhe? Jo, por. Qa boni? Hej, a bo pulla? Po gati është, a dhe në kese? Jo, s'ka nevoj se hanë balina me njerë. Hej, të martur asë. Ate praje. Ate fash fam dhejt i shohon a jepin. Martur. Budalaj! Hej, baba më cektoj mu me folë. E ba je, më s'ka po me folë asim me dru, me zhiva, me që i folë, jeto. Që ki bo djel me tok të është një qërë? 50 kila i blim, atar za. 50! Po te? Ecim, bare. Po si bjet të mes, du të me shku ati me pas e qërë. Kepe një bëllot, ec. Oki, valjen ta morra pullën. E hanë lift. E qapori ish, ta shta lirë i për kome. Që e kësë mi bo këtëne? Këtë, që unë e mbirra me të, hajt me shumë stani. Fëllë një bura! Aj, valaj, e s'pë di qa me folë. A bën flasën e babi? Po që djali, folë rra, folë. Oke, oho. Bura... I shko njëherë njoni... Qili? Njoni, lapinot. Edhe? Edhe, qot me saba, e merë sa kicën. Qot me saba... Njëherë dhe me i lodhën të... Syte, shpëllohë, s'ka një gjatë, s'ka ujtë në barras, në bandin që i kanë me ramin të lirë. Oha, për fëllë! Po, edhe, delë në barë, ka dalë dale, s'ta kicën me veti, njësët e drutë. Tu shku të drutë, shkelë në zhivë, koqirën, he? Një gjysore jeti koqirët,
komplet. Hajde që është pak do reze dilët e shkrin. Ka daldale më rinjë të drunt. Nja 10 metra drunt, që ka me pasu dalëshin, he që jo ndrun pe i borës. Mraz, ngrit, minus 800 malë, nalësim bidetare. E monohet me shkëput një, kur hop, që ka me pa aty një trushki, me të flëgë, me dërgjileta, me dërgjileta. Aden kësi, besusri, komplet, apo kuptan? E dhe, to më në menzire, ngre, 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 uap i del gruja në balkon. Kur i del gruja në balkon? I del gruja në balkon. Dhe qa e të bëti, njeri? Valoj, tha që ishtu të dru t'i marë t'i shtije mundze, e thot, e, po të thajsha që, në qofë se si pren me ko, thajshë, hajtë se ka ko. E dhe? E, që kaq? Fete ke bo. Buna, mos asë gjasim shumë. Ju për diri pëse e mi jatë, apo ja? Oj, ba, bukë në ashtë apo hajmë, a? Apo, djale dhe qika, jënë po me zveti kanë forë. Kanë forë djale me qikën, kanë forë dhe qika me djalin. Edhe si duket, e kanë begenis një unë i tjetërën. Qashtu po thujnë, vala? Na, jemi jatë me njetë, me u miqasu me juve, na bofë që të ka bolë. Pa jasneve së për ambetet kur gjë tjetër, mas jenë begenis veç për hajgjë kuft. E dorësin faqebar. Këm për mu po thëmë faqebar, da? Faqebar, ma në më t'i parë. Ani, boba, ty po thëmë faqebar. Na ty për t'njohëm, edhe ty për t'a bojnë për hajrë. Pane minerë. Cili edhe onëri? Nja veloti. Hajde për hajrë. Hajrë pas kërë. Pa që të nga qëllu? Kërë ma shumë, në e s'fajrë qëfar lule për dorësit, ka më shumë qëtë më shumë. Në janë t'i kjojnëre e në të fërë për dorësën. Po, ju që ishtë dani? A jasna, valla si kemi. Po, qysh, jo mëre po, do t'bujnë në dorësëm dhe t'mirë, bine. Edhe qëre, jeni t'ftu më sot e bashkë me nusën, musafir të na, ha? U t'u rrit njera. Hajde për hajrë, njera e labinët pa qarodës. Nira e labinotit. Pra, izë bura. Kohën, kush është iza? Izë, bago. Dja mirë se ke një ardhë, a pi pëlqen kafeneja jonë? Edhe kafeneja edhe të. Wow. Si lëkom kake. Faleminderat. A ke një ardhë? Po, erdhëm pak. Ma ti si kom pa, që shjeti. Hej! Kapi, qaj. Soher, bret kom thonë mos me bo që si sandwich ato të zjagane, pse pi bën qështo? Ti ke me të mu me m'kallzu që shmi bo sandwich ato. E të par zotin shko qaj sandwich ato, mësë m'ladhune me qëtu dy duri, kom rrit krejt mështerit. Po, arni, apo më qëtë dhe pjesë prasu qëtu edhe dy lanjë që po, ti shko hingire zonë ti qësë. Hej, pëse mëre kreman ta me se luan pe përdor? Mëre orhani të është. Nuk është mëre orhani të është, jam edhe mos mi prek mosanet e mia. Ani, se si preki, heq. Ly njeri sa të dur dukatiki. Falemderit njeri, apenin! Të me ly, që liti? Oh, që është i bandu. Falemderit. Shëfem. Hajde mare për hajrë! Bam! Ja, s'ko! S'ko, valla! Kjo mërë... Ja, ullere, hajde! Jepë qatë, ullere! Orhan! Orhan! Se bre kështu që qka botë më full e pata lokalin mi përzunët kritë mështërit jashtë mi qita! Po, hajbe, qka me botë ashtë po fejot, labinoti po martot njerë, martot që ka aty. Po, qysh mërë me menzim lidha ton ata njerës që tot ashtë mi qitët jashtë? Qysh me mledhe ojtë dërti? Me gjirafa pik bezor, hana të thësha që dhez. Shiti, këshere, kafeneja jonë ka emër edhe mbi emër qysh prej para luftës. Ashtë brand, apo kuptan? A njej me emër e me mbi emër apo mi pagun ti mua të kryqa me të mbërgjat, a kërkush asni cëk të kella. O, jashtim logari i labinotit, në logari dasmës. Qësot? Qashtë ashtë?
Ganimet, po lahesh me sella. Kjo është vetëm i lydurg. Hajde ganimet ta prit hanja 4-5 sendviça 13. Bëmi atë në kuzhinë. Hajde loska antezë ama e mira botë. Çfarë hungrit ti me shtë lapinocit a? Jo, më çfarë fikana ishin në ala po flashin në tokë. Ha, ko, ko. Atë breqik, atë ima. Hajde, o... Artist, a ki ndoj pare ti për djani? Se na bobajt, na format i gjithë shka po me thonë drejtan të qysh. Si jemi fort. Valla, asna konju pëtat dhe shka me thonë... Ty pas na lydajt në s'ka sësë. Gjamu nëse kene i dertë se na budolajt na kem pare full, jem na qorajt na kam vën pare full. Besa me këtë rast, uran. Kap fyrët e zëngonin, kuzhin, thujlet e bo gati meze ket, shka duhet... Konilcaj, të vëtëm furnizohi lokalin me pije me këto gjana që asin. Ej, Tarzan, mos harro cigare me ble. Duhan, sa të monër se po peshen si budha. Kom ble cigare, mos mërzet. Që uran, besoj dalin, ha? Me dhe të pruin, bile. Bile, bile, labinatën në këtë rast unë e për blej edhe një banes për blej me kusurën që për. Qa numër e jo? Po që, po këtë zdali për një pull? E valla, ti të zdanë veti ki fajet se veti the këmë të apagu dorsmen të shbaje. E thash, edhe baj, na bobaj njere fjosim. Kokoqe, urban. Hajde me mu që të një minër. Hajde vrejë, mësëm shurë dhe shansë, po është zotën, ku lyp tash me mu me nejtë me njërin që për më dohtë, ku më rastë martës. Hajde që të një minër. Më falë me të rastë. Neve. Oke, më një mirë e. Urma shansë. Ashtë që kë Facebooku i Fionës. Po, vëla, i Fionës. E kushe që aty më fotografi? Oke, më i mirë. Oke, vëla. Më i mirë, ja. Më i mirë. I trashtë, jesë i mirë. E ti pëthu që tu nuk ka kur farë veni për dyshime, jo? Oke, më fatën... Më qështë? Pëthu ti kë shoku i jonë këtu nuk ka hinë meqë mi livrit gurët pak aty, jo? Rohan! Pa shë zotin s'pe disha këtë foto? Që shë bërë se të e... Ma se s'pe disha qërë me flogata zaherë kërë jem konë hipik në lu Vietnamit. Nuk të li serioze? O, adi qërë më zërre, jara, anë, që du më zhvjet shokë edhe lu Vietnamit për rani ki hinë me që shokët marës të të vjen. O, mani bre. O, kojt, Lapinov! Kjo fotot nuk përdi qka puna e saj. Më sjell! Zaher Koshef me majt fotografin e bosit në fotot profilit. Nashtë edhe i pëlqej. Më sërraj, hajtë bërë bërë. Bërë bërë që s'ke hitë bërë që njerit. Ba! E vërtet, vala, e vërtet. Boni bërë. Masi boni bërë. Tarzana, ke bidu anin po? O, 100 herë thash që po! Ani dhe se po peshen si bolla, vesh dojnë në rëshin të pijin. Ka dalë, ka dalë. Najmë. Ti najmë, ju bo një zvek. E ti orhat, djali jem, flamurin. E ja valla, që najmë, djali jet, pëmon flamurin e orhonit e të bën një zvek. E ja valla, që jo ne pëmoj flamurin, se dhe i këptishat. Pa ti a ki mu martu o brevë. Tina e ma ki flamur loqë. Dhe qëtogën, se pindërrujnë shpesh. Bab, nëzire. Mo. Që djoll jem, mojë me ndërë, ha? Falem derit, babi. Gjene vete, ade, që të kërëvo të ndërës pa për diska. Ha, flamur gjako, flamur shkëm, bevan dhe vatër, vendëm. Na bo bajt, na em.
edhe labinat, gjithmonë jena regjë për këtë flamurë. Qa është regjë, qa? A, me një fata, pa, da, pa, da, këtë. Po që i dire, pshhh. A, flamurë, peloqë, rreth, flamurë, përbashkuar me një dëshi, ta na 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 na, dhe një qëllim, ta ra na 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 na. Ma këtë në cëtëja, hera nej, herë kënej. O, flamur, dyftyrsh, si ju bubajt, njejt. Naim, që këto e kena për ndërkomtar. A këtë jetrin e kena të gravu në zemër. Po, dhe, dyftyrsh, si bubajt. Atatata, erdh kjo luga tjetër e Fionës. Dhe ma për një minut që tu thuj për të thirë kjo dhondri, labinote i kom do lafe me ta. Ej, Riki Martini, kjo dhondri bukuroshi pëtan me bisetu t'i shka me ty. Diana s'ko ka këto, a? Jetu dash me thonë Fiona, apo? Labinat, mledhe a bejt loqë. Kështë ma, zura. Jo, Diana, Diana, se me Fionën pi i va kafe pak ma herë. Lem labinat të marrë, ha zedonet me ty, s'ta kështu? Jo, dy, tre. Stop! Stop! Vjem, nuk është koha me derdë gjak, si të ka nga regjës. Qiu shkuaj me miel pelen, ja ka fuçker me ka qitë grashdi atje. Nuk na duhet gjak, se kemi dasm, qyre këtë bukuri. Para me në jetë një last me gjak, nej nuk ban. Nuk ban, labinat që bane, a një mirë krej. Ma mirë pe quj me fjall. Me fjall, si shi gjeta. Se ka njerë fjalla është, ma e forë se balena. Ma e forë se balesa, bre. Balesa. Se se tulla. Se hidrofori. Ja, se hidrofori. Guri, ma një guri. Po, se guri, guri, që dojnë, me bo me talë shumë me guri. Që ku ma shojnë kuj guri në laborator në analizë për Zhavara. A je budal? A je budal? Ma pak fjall. Dve projmë, armiko është atje. Armiko në duhet me myt me fjall, që shosh brajo? Me fjall, me godit me fjall. Si shigjeta. Pa. A ma që dikush një kafe? Mështëria për thret. Më falj. Që më falj, të pas ka ndalë një dy brina në balë, që të këshira. Ku? Ja, nuk jenë ato brina që më në shumë një prekë. Kështu jenë do brina që i dolin veç do dove. Dhe një kështu më falj, që atë ti ke dolin me pi kafe me Dionën, po? Kako që ti apë gjunë me shëgjeta këto, apë gjunë me shëgjeta, apë më gjunë me shëgjeta mu. Ti a the që pas ke dolin me Fionën ma heret me pi kafe, po? Shans ki mënd, po? Ti a the ma heret, pse vete ti ma heret për Dionën? Urnat, bëhë mirë. Arim dhe, a... Qka të ndodhë këto se sens, po kuptoj? Këta momentalisht janë ty të të godit me fjallë. Hej! Presile, mire, s'ko! Ja pja 50 tem qëkën të lodra cilët gjyshore për s'ta! Qysh ka thonë, Skenderbeu? Qka është një thupër? Rëmojës! E shumë thupëra! Bashkimit. Bashkimit pra, të bashkohemi sin kone Skënderbeut. Qa t'jo godhi? Qa nej duhet me? Qa nej troman? Shkojnë, kokoqe. Jem, kokoqe. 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 A që ta shë ka gjithë me fletë kjo? Ua, jo me sot u vjeti ka bova kisi të konga e regjës. Po, ja kam shu pina, shkellëm. A ti e kim shua? Margot! Pina. Kërkoha që am një shardore guri paske. Vejan ki me mitë. Vejan, ur vejan, ha? Na bobaj vejan, ha? Pak si vonë. Na bobaj të lidhim kalin shumë gërshdije. Apo jo, najmë, ha? Edhe qajnë ka që nëzit me pi. Si do mos kure qëtë në Antigonë. A ty ta shloj që ta. Ajdi kësa në dojë, s'pia mollë. Erdhe, shpejt. Orhan, flamurin. Daj, kapit. Cu, koko. Koko që shpejt se kupësja. Uli që atje. Uli që atje. Cu, mëre, koko që. Po, hajde, hajde! Ajde, hajde! Jon, ma t'i sa njemi!
Na shta po m'del edhe mu në faka. Ja, këdaj, që të e kom pas kur o martu Avnia me Lydën, po, e që të e kom pas kur o martu Lydja me Hansin, e që të e kom pas kur ka hi nato. Mirë se a kërë njën bura. Beru, njëra adi bobajt. O, njëra plepodhve. Njëra plepodhve. Njëra plepodhve. Njëra malogve. Njëra e dajmë konjuftës. Njëra e dajmë pacharadës. Njëra e dajmë avnis. Njëra e... Njëra e dajmë pacharadës. Qadar, qeco, ullu. Qa ka dhondri? Dhondri ka pipak. Pak valla shumë ka pipat. Po, da, shta pak ma shumë, po pe gzimit. Kadal, hej, krejt po mduke që po në mungon dikosh. Valoj, pe janës tun, pala jo njemi ketë veç pe palës kundërshtarit nëse ka nëj munges. Ja, valla, dhe të mungesa ka dhe të pala jo në ka mungesa, saranda po mungon. Ta marrë dhe me kohë këtu, hajt për posë. Qëshjeni a i një mirë grumë, fmi? Mirë, prej, rahat. Qa ato e kje pa martu? A, pa shkaj po unë, haqa tje. A, fion. Nusja, ku është Nusja? Nusja është në kerë, dhëtë dikush pëj familjes dhe onërit me marë. Ashtu, Garimete, që o bjerë Nusën? Këto e kemi teze. Teze i e vetë, që unë jam halë single lady. Defin. Defin, po, defatore s'kina. E, nëse s'ko lejt. Bre, Mary, mos riba di hava. Kokoqe, kokoqe, nusja po vjen, nusja po vjen, hajde, edhe ku ti gjujsh lullet ka unë gjuj, ku te qujt, hajde, kokoqe, hajde. Oh, hajde, kokoqe, shtu. Karimete, shpreje nusën, ta shpreje ma të bukurin. E pas ke pas edhe një grasht për kalin, ha? Na, bubaj, djali jem, gjithë ka kemi gjujtë gjerepi.